Kënë ju të bëra, kënë e kemi e rambi sërët edhe në epizod tjetër, GTA 5, si që shë keni po atë titull, po na duhet që ta me provu, du me thonë anije, me fitru me anije edhe me shku për mund qiljat. Këta youtuber atjerë, shqiptarë që janë prit parit e derit fundit, më kanë ngërdit mund qiljatin, po më vjen me vilë, kur po përmendet mund qiljatin, se kanë lënë kërë pa shkuën më unë qëllian. E une kom ku ka shkoj tjetër po veç në më unë qëllian me ketë anije. Po më villet. T'lutëm mos ma gërdit një lojë mu, t'lutëm. A pi u pelqen që ky modeli jem, që ky fluturues. Drejt mi ka lëzu, nuk kom fluturu kur me qëta. Kur heq. Po, provojmë mu qute në eltë, ajtë. Sa, me provu me qute në eltë, gjigand është ta. Gjigand. Gjigi. Ma unë që ujadi për shiet. Halo, kam vilet, si për përmendi që atë ma unë që ujadi. Kjo a mirëm me ateru, o që ta në Maze Bank që ta që pëthuni jo. Që një, sa i madhë. Nuk dija mund dhe mi shti njerëz që tu që. Kena me provu edhe mi qit njerëz. Mbi i këtu edhe me fluturu me ta. O pi u pelqen edhe juve. S'kena me pas shansa me ateru ton ket anije. Edhe shumë ka dale po shkon. Po veç, më saroni e, jena tu fluturu me anije. Jena tu fluturu me anije. Nuk mundem na që tash me fluturu me aeroplan nëse diqka na u ka gërdit aeroplani, na u ka gërdit helikopteri, na u ka gërdit krejtësën dhe tjera. Që tash jo ndalë do mod, jo ndalë anije me kësi turbina për rrëm. Gjigande është ta. As busti s'mundet me livrit që ta e. Ja, ma miro ka shko me bust. Shko me bust. O turista, pritëni se po vjen anija fluturuse në Mount Chiliad. Që tash ata në aeroplan, kur të nashojnë, thojnë, ej, kena pi shumë, ose jena në digim në drogës, në kokainës. Une nuk kom e pas shansa me atëru që ta qëtu, se shumë o zorë, shumë o zorë që të anije me atëru qëtu, se s'ko venë. Ma e madha anija se se mali. Transporti i të armës është që kjo jemi. Transporti, po shkojmë ka dale atërim. Qa ashtu, nuk o zërë, nuk o zërë. Për profesional që asikurune nuk o zërë. Qa ashtu, nuk o zërë. Po, nështë o zërë që tash që në rutulot kjo. Në mënyrë profesionale. O, që ka të dollë? Blokohu. Nalu, qëri turistat, dishen pëj... Tu, qërë. Aterim. Dalin qëtu për fundi, edhe... Që? Shkoj! Vesh më së më thu që e ka dënë me shku pa mundika. Anija... Në maje të malit. Ha? Që përpëllon jo e u pruna pa hien qëtona, ha? Ra anija dika. Që s'kem që kam i bo. Motorin me njerë me varë. Ju e dini për motore e në kaskader. Ra veç që to pjesë. Mbeten, du mi ju të regu epizodin tjetër në GTA 5 do na me marë diqka tjetër interesante edhe pritëni se shpejt online do na mi bo dolloj në kare si kina bo online. Në ashtë ajuve si ka pelqy kur po na e kena edhe banese në fituruse. Krejti kena, na fituruj me banesa.
Oh my god. Ta shtojnë gjinja. Qka ka bot me kët banes që ka qëtë madhe. Qka u bo kështu. Banesa fluturuse. Po kthejmë qytet. Po shtohet edhe një banes në këtë aeroport dhe në me shtu. Me flut, para me ndosë që kanë thu kur jo marrë këtu. Ky njeri nuk ka normal, u ardhë me anije fluturuse tash po këthet. Me banes fluturuse. Ky që për menon ju me shtina nuj që të banes, me matë fellësinë. Ha, ta matim fillsin. E, kontakti me ujë, se shpejt. Se shpejt i kontakti me ujë. Shumë shpejt. Edhe 3 metra, 2, 1, kontakti u bo. Nu jena. Dalim. Del. Ku? Del mëre. Del se të nëzoni banesa. Oh, në nëzoni banesa. Sharoj banesa. Urutulu banesa. Sharoj. Ma. Kuku. Ik piktujt. Ik. Nuk ka marrë fell qëtu. Tu nuk ka fell, po kjo banesa zare me qica që i kena shti qëto moca. Qara policia me njerë me ardhë me pa që u bo qëtu. Kur gjo, veç banesa u indëruj edhe që. Banesa u indëruj? Po, banesa u indëruj edhe që. U kry. U kry këmë më bet. Video në ardhshme dëna me eksplorua që anin edhe du mi u tregu në që anë një mesaj dë më sheft. Mosë më gjuni, mo. Që të sani, nuk jom kriminell, veq e u kompru banesën nuj, edhe e u kompru anijen fluturuse në Mon Qiliad, edhe epizodin tjetër mundën i me këqyrë si që shtash me eksploru oqeanin, i kena do vende, jën do vende si kur bunkera nuj, edhe shijet drita, po kur po afrohet njeri, ndijen të trokit dika, qështu që po trokit, kështu. Po ajo është mesazhi. Ajo është mesazh. Unë kum hulumtu edhe e kum pas se e kanë dekodu gjinja qëtë mesazh edhe ju që e kini lujt gëtë o katër shqit nështa kini me ditë qëka është ai mesazh edhe kini kam ju kujtu. Po na normal pritë një video në tjetër qëto eksplorime në Roqeana dhe qëtë një mesazh më sheft. Edhe të nga video e tjetër vjen mu gjujt prej rampes me sendet interesante që kini porosit ju. Mos haroni me bo share, mos haroni me bo like, mos haroni me komentu. Për ma shumë këto, reheni like-in, shijem video në arshme.